Teatri Adriana në Ferizaj tashmë është i njohur për repertuarin e pasur që po ofron për ardhësit e qytetit dhe më gjerë. Edhe në këtë fillim vit do të ketë javë të pasur me shfaqje, të cilat do të jenë reprizë për publikun. Besoj që repertuari bëhet muaj për muaj i Teatrit Adriana dhe kemi gjithmonë repriza dhe në kohë të caktuar edhe premierat që i kemi planifikuar. Në janar është repertuari me të cilin kemi fillu dje me gënjeshtarin, sot është hajnat nuk vinë për të gjithmonë për të keq, edhe nesër reprizot për sëri kjo shfaqje, pas nesër jemi me Hana po fluturon në Ferizaj, kurse të premten, me 26 jemi pjesëmarrës në festivalin e dramës Shqipe, Talia e Flakës në Gjilan, shkojme me Hana po fluturon. Nëse kjo është repertuari për muaj në janar, kurse planifikimet, ne në këtë vit mendojme që do të i realizojmë 3 premiera, varsisht prej bugjetit, ndoshta dhe 4 premiera. Ta shumë se si po shtjellohen dhe po propozohen shfaqjet për këtë vit. Publiku ferizajas me pjesëmarrje në premiera shfaqje të ndryshme ka treguar për interesimin në këtë fush. Lajmi mirë është se si vjet teatri përveç tjerash, do të ketë edhe buxhet më të madh. Publiku në repriza gjithmonë ka më pak, është normalitet në gjithë Kosovën, mirë po ka publik teatri Ferizajt, mirë po ne do të më insistu që të ketë shumë a shumë. Në rastet caktume na kemi edhe dy shfaqje të fëmijëve, me fëmijë jemi shumë të kënaqur sepse ka jashtëzakonisht kërkesa shumë të mëdha për shfaqjet e fëmijëve dhe në muajin shkur do të jenë reprizat e shfaqjeve të fëmijëve që shtojnë numrin e shikueshmërisë, mirë po për të rriturit duhet që ende ne t'ju ofrojmë më shumë ndoshta ose edhe publiku në kohën e një janar është pak më problem, veç prej shkurtit fillon publik më i madh. Dhe besoj që me punën tonë na i kemi të regu që jemi afër qytetarve, me shfaqet cilat ne mundohemi që të jemi sa më mirë edhe në aspektin artistik, po dhe me dramat cilat janë në shoqëri. Në përgjithësi është një buxhet më i madh se vitin e kaluar, te mallrat dhe shërbimet, për 115% është te mallrat dhe shërbimet më i madh, është 98.000 e 700 euro, me sa e di se janë kurse subvencionet janë 37.000, kurse te rroga dhe mëditit është 210.000 euro. Do të janë linje buxhetore cilat te rroga dhe mëditit aty nuk për prodhim janë 37.000 e 700 euro afërsisht, por edhe prej mallrave dhe shërbimeve kemi drejt disa kontrata për shërbime intelektuale. Teatri Adriana vitin e kaluar realizoi 6 premiera, ndërsa si vjet pritet të ketë 4.